Moderatorja e njohur Kiara Tito ka ndarë me ndjekësit një kujtim të ëmbël dhe emocional nga martesa me këngëtarin Luiz Ejlli, e zhvilluar gjatë natës finale të spektaklit Big Brother VIP 2. Në një postim në Instagram Story, Kiara publikoi një foto të tyre në momentin romantik të dasmës, shoqëruar me një emoji zemre dhe numrin 2, si simbol i dy viteve martesë. Kjo ndarje e bukur tregoi se dashuria e tyre vazhdon të jetë e fortë dhe plot ngjyra pas dy vitesh të kaluara së bashku. Kujtojmë që martesa e tyre gjatë spektaklit u komentua gjerësisht në media dhe rrjetet sociale, duke u cilësuar si një nga momentet më të veçanta në historinë e Big Brother VIP Albania. Ky moment shpërtheu emocione në çdo anë dhe bëri që shumë fansa të ndihen të lidhur me këtë çift të famshëm. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.